Vemi rikëtërë sërish në studio në ABC Live drejt për së drejti, më është bashkuar tashmë në studio, ishtë vendës Ministri Bujqësisë Roni Telegrafi, përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Ne do ndalemi në një sër çështjes, po dua të rikujtoj gjithashtu edhe publikun që vijon seanca plenare në kuvent, madje në këtë moment është duke mbajtur fjalën e saj ministre e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, zonja Frida Kripca. Do kemi mundësi do të ndjekim fjalën e saj vetëm pas pak, por tani nisim bashkëbisedën me çështjen që shqetëson çdo konsumator shqiptar. Bëhet fjalë për gripin e shpendëve. Ndoshta një gjykim nga koment nga nisur edhe nga profesioni juaj dhe pozicioni që keni pasur më herët, reaguan në kohë autoritetet tona, ministria, bashkit dhe çdo institucion tjetër për sa i përket menaxhimit dhe administrimit të situatës së gripit shpendëve. Gripi shpendëve në vetvete kategorizohet si fatkeqësi natyrore. Dhe çdo vend rrezikshmërinë ndaj një fatkeqësia natyrore e ka të njëjtë. Ajo që bën dallimin e pasojave të një virusi të tillë është mënyra se si reagojnë institucionet që kanë tagrin për të përballuar fatkeqësi të tilla. Faktet flasin shumë qartë që reagimi nuk ka qenë ai duri, sepse sot për sot kemi, kam përshtypjen, mbi 500.000 pula të ngordhura. Nga një total për 1 milion pulash. Këto janë pula në pulari që mbashtohen për vezë. Jo për mishin. Jo për mishin. Këto janë pula që kanë ngordhur në pularit që prodhojnë vezë. Dhe këto janë rreth 500.000 deri tani. Janë edhe pulat e ngordhura në oborret, në që njerëzit i kanë, që i mbajnë për fshatra. Kemë ndjenë një numër më të pakët, po ai është si ai numër mund të jetë pak më i lartë, sepse më i lartë në çuptim. Më i lartë se 500.000 pulat e ngordhura në në kapanone, sepse virusi përhapet shumë tepër në natyrë, në ambientet hapura, sesa në kapanone. Pulat që janë në kapanone janë më të mbrojtura. Por në momentin që virusi, le të themi, hyn në kapanon, atëherë është e pashmangshme dhe aty pastaj bën kërdin. E kuptoj. Ndërkohë që në natyrë ai përhapet më kollaj. Më thjesht. Nga Ministria e Bujqësisë janë bërë të ditur tashmë në cilat zona janë lokalizuar kjo përhapje e gripit të shpendëve, bëhet fjalë në Durrës, bëhet fjalë në Korçë, në zonën e liçenit të Prespës, si dhe në Dibër. Më thonë, janë vendosur në karantinë, sa është perimetri? 3-10 kilometra për të vendosur, pjesa e dezinfektimit, masat e gjitha me radhë. Besoj e ke parë dhe deklaratën e ke dëgjuar. Këto janë protokole të mirë caktuara në ligjet përkatëse, se si reagohet kur ke shpërthime të tilla virusale. Çështja mbetet tek koha, kur ka nisur reagimi i institucioneve. Në mediat e huaja, lajmi i parë që është bërë publik për ngordhje shpendësh, themi afër territorit Shqipërisë, është mosgaboj në datën 6 mars. 6 mars është bërë njoftimi i parë mediatik që në liçenin e Prespës ka ngordhje masive të pelikanëve. Për këtë informacion që ju sapo that, unë në studion në ABC Live kam pasur pikërisht të denoncim nga PPN-a, Qendra për Ruajtjen e Mjedisit Natyror në Shqipëri, sepse në liçenin e Prespës u gjendën disa pelikan, qindra pelikan të ngordhur, dhe ishte nga ana e kufirit grek. Autoritetet greke sigurisht njoftuan palën shqiptare dhe të Maqedonisë Veriut, bën analiza dhe rezultoi që ngordhja e pelikanëve shkaku ishte gripi shpendëve, dhe ngritën alarmin. Ndërkohë në Shqipëri situata ishte gati po njësoj, nuk u morën masat paktën në zonën e liçenit të Prespës. U tha që në Shqipëri nuk kemi mbritjet momentit nuk kemi prezencë të gripit të shpendëve dhe pastaj pas një jave pak rezulton gripi i shpendëve me që bëri kërdin në pularit në Durrës. Ne kemi eksperiencën e një temi alarmi për rrezikun e gripit të shpendëve në vitin 2019 në 2016 në nëntor kur unë isha në ministri.
unë njoftuam që në liçenin e Janinës ishte gjetur një mjelm e ngordhur, një mjelm e cila kishte rezultuar që ishte mbarce e virusit të shpendhe. Dhe një dit apo dy dit më vonë, mbledhja është bërë me datë, mos ka bëj 25 nëntor, ne kemi thirrur të gjitha bizneset e pularive, përfaqësuesit, pronarët ose administratorët, i kemi thirrë në ministri, dhe kjo mbledhje është bërë publike, ku i kemi sqaruar që ka shumë mundësi që gripi mund të vijë në Shqipëri. Prandaj, nevojitet që dhe ju dhe ne të jemi në kontakt të vazhdueshëm me njëri tjetrin, në momentin që ju shikoni simptoma të na njoftoni, ju sqaruam edhe simptomat, se kjo çmendje më duket për herë të parë shfaqet ne në 2006-ën. Domethënë nuk është se kemi një eksperiencë dhe themi shumë të shtrirë në kohë për këtë. Po i gjithsesi ka direktiva, ka ndoshta edhe nga eksperienca e vendeve tjera, ashtu pak që kemi kaluar. Jo vetëm që u njoftuan pularit për këtë rrezik, por dhe u sqaruan se cilat mund të jenë simptoma. Ndërkohë që këtu mbushet liçeni Prespës, dhe liçeni Prespës nuk është liçen me përmasa gigante, është një liçen i vogël. Të mbushet liçeni Prespës me pelikanë anën greke, tashi ana greke me sy shikohet nga bregu jonë, domethënë janë shumë afër. Të mbushet atje me pelikan me datë 6, dhe jo vetëm që nuk ka asnjë reagim, por me datë 16, 10 ditë më pas, Ministria e Bujqësisë del me një njoftim zyrtar, që thot, pas analizave të kryera, thot, në 3 data të ndryshme, dhe me mbi 60 kampion, ne thot, përjashtojmë kategorikisht sëmundjen virusale të gripit të shpendhe. Pra, si pas ministris, nuk bëhe fjallë që kishte gjurëm gripi shpendhësh në Shqipëri. Thot tekstualisht, kategorikisht, kur thua kategorikisht, do thot që unë as nuk e marë si mundësi. Kategorikisht, do thot nuk ka dhe pik, i vë një pik të madhe gjës, me datë 16. Një dit më vonë, me datë 17, dali me një tjetër njoftim, dhe thonë, sektori shërbimi veterinar të qargu Durës, raporton, thot, rreth 200.000 shpend të ngordhur, pula, të nesërmen, me datë 17, me datë 16 kategorikisht nuk ka virus, me datë 17, thot, janë 200.000. Si pasoj, thot, janë kryer pra njësuvit analiza në bas të mosrave të mara, si pas të dhënave dhe data, njësme rezultate të regojnë së mundjen e laringotrakeitit infektiv në shpend. Pra, këta kanë 200.000 shpend të ngordhur, dhe gjejnë në laringotrakeitin që në vërtet... Ka gjasa që laringotrakeitit të shkaktoj kaq ngordhje masive të këtë shpend? Apo nuk është kaq agresiv? Nuk e besoj, nuk është... Atere, nga këto tre alternativa që do të parashtroj, cila mund tjetë, si pas gjykimi tënd, nuk ka dashur ministria që për të mos përhapur panik të konsumatorët dhe të thot që realisht kemi grip shpendësh, nuk ka pasur brimet njërzore të dura për të bërë analizat sakta, apo infrastrukturën, pajisjet që përdore në laboratorë për të analizuar mostrat? Tashti, një përgjigje definitive pyetjes shumë sa që ju ngrini, i jep vetëm një hetim. Tani, po shetoj ministria, dhe më thënë, ajo është për momentin autoriteti... Ministria mund të bëj një auditim të brëndshëm, se qëfar kanë gjarë, edhe nëse do e bën publik, nëse zdo nuk e bën publik. Por, nëse duam të marim një përgjigje definitive se qëfar kanë ndodhur, këto e bën vetëm një hetim nga organet e posaçme të drejtësisë. Vetëm një hetim i tillë nxjerr se çfarë ka ndodhur. Në gjykimin tënd, nga eksperjenca, një nuhatje e tillë që për çfarë arsye mund të ketë ndodhur që ministria nuk e ka pohuar fillimisht që kemi të bëjmë me grip shpendësh. Atëherë, okay, po bëjmë një deduksion të informuar, le të themi. Me datë 17 ministria bën njoftimin e parë që ka shpend të ngordhur. Dakord? E zëm që këto shpend ka ngordhur diku midis datës 16 dhe 17, që
nuk mund të ndgordhin 200.000 shpend brenda 2 orëve. Po e zëm, po e marim për një qënë, se me datë 16 nuk përmëndin asin shpend të ngordhur, me datë 17 përmëndin 200.000. Po i rrim që kanë ngordhur, letë themi, në orën 12.1 minutë natës datës 17. Ok, ngordhën 200.000. Po tani ka një problem, që inkubimi i virusit është 21 ditë. Pra, në momentin që pula infektohet, do 21 ditë që të shfaqi simptomat. Pra, kjo pula që ka ngordhë me datë 17, infektimin e ka minimumin, e ka pas para 21 ditëve. Tani, këto thonë që ne kemi marrë 60 kampion, dhe i kemi quar në ISUV për ti analizuar. Po. D'akord? Është e pa mundur që ti të kesh 200.000 pula të ngordhura, dhe nëse ke 200.000 pula të ngordhura, duhet kesh minimumi dhe një 50.000 të tjera ose 70.000 të tjera që janë të infektuara, por të gjalla. Ok? Pra, le të themi, ti ke një total prej 300.000 pulash me virusin, dhe ti merë 60 kampione, dhe i merë po në durës. Se adet e mund të thonë që, do më thonë, ok, virusi doli në durës, ne kampionet i kemi marë në dibër. Edhe, kutim, s'kisht e vajtë virusin në dibër, kur i morëm në ato kampionet. Po këto kampionet i kanë marë në durës, 60 të tila. Dhe nuk gjenë virus? Tani, si ka mundësi, nëse më të rishtjen në vëmëndje një deklaratë njërës prej kompanive të pularive në Durrës, dhe thoshin se nga specialist veterinar të kompanisë që kanë asistuar për gjatë gjithë saj kohë, ata kanë vëretur shenja të gripit të shpendve të këto pula që në mesin fundin e shkurtit, në Mosgaboj. Që do thot, atë si pas tyre, referuar deklaratës të tyre, që do thot, këto shenja ka nisur pra ajo pjesa e inkubimi 21 ditë, do thonë ka nisur që nga pjesa e shkurt, dhe muaj e shkurt pastaj, për të kaluar tek. Do thot, janë vënë në djeni, si pas tyre janë vënë në djeni gjitha institucionet shtetërore, për kace, etjere, etjere, dhe pastaj janë masat, ka reaguar me vones, ministria? Kam përshtypjen që një përgjigje të tërthor të pyetjes tuaj ja jep vetë një institucion që është në varësi të Ministrisë Bujqësisë, që është AKU-ja. Sepse dje, drejtoresha e AKU-s ka bërë një deklarat ku thot, më falni sa ta... Në lidhje me këtë çështje. Në lidhje me këtë çështje, e ka bërë dje. Dhe thot, autoriteti kombëtar i ushqimit ka rritur monitorimin e produkteve të mishit pulë qysh prej shfaqjes së rasteve të para në BE të gripit të shpendve në muajin janar. A, pra këtu... Pra, kemi pas... Ako unë, që e pohon vetë, që ne kemi rritur nivelin e monitorimit. Pse? Sepse kanë gjykuar që ka një nivel rrezikshmërie të lartë, se kota ato nuk e kanë bërë. Pra, vetë një institucion në varësi të Ministrisë Bujqësisë, i e përgjigje pyetjes tuaj, që sigurisht që rreziku sipas tyre është që në janar. Edhe në shtetet ndryshme të Evropës, në Spanjë, Itali, Gjermani, etj., ka pasur prezencë, dhe kjo është konfirmuar edhe nga autoritetet, që ka pasur prezencë gripi shpendëve, po ideja është sa janë marrë masat në Shqipëri për ta parandaluar, ose për ta minimizuar, izoluar këtë grip në shpendëve në zonat, në vatrat ku mund të përhapet, është ideja. Dhe tek pjesa e shifrave, nëse në datën 17 mars, Ministria e Bujqësisë deklaron se janë mbi 200.000 shpendë ngordhur, nga ana tjetër nëpër media apo dhe kompanit flasin për një shifër goxha më të lartë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nëse është e vërtetë që numri është më i madh se 200.000 krejt ngordhur, ministria 243.000 në Mosgaboj, që është shifra e saktë. Ministria është si, ku diu, një i verbër në një dhomë pa dritë që mundohet kapi një macë të zezë. Ja kuptoj. Është komplet jashtë realitetin, e ka të pa mundur, nuk ka informacion. E kuptoj, për konsumatorin, konsumimi i vezve dhe i mishit pulës në këtë periud?
Tani, si pas, un nuk, ne vëjde që të bëj një sarim para prak, që un nuk jam specialist i kësaj fushe. Por, në një konsultim që un bëra me CDC-n, që është Center for Disease Control and Prevention, që është temi autoriteti më i lartë në SBA për këto çështje, që është qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve. Ata thonë që mishi i një pule të infektuar me virus, nëse gatuhet në një temperaturë mbi 75 grad, nuk është i rrezikshëm. Shkencërisht po flasin. Okay. Domethënë virusi nuk arrin të mbijetojë në një temperaturë më të lartë se 75 grad. Por nga ana tjetër, unë i mirëkuptoj konsumatorët, nëse kanë një reagim, le të themi, është më së normali që ti qëndrojnë larg mishit të pulës, pasi e atillësh psikologjia njerëzore kur ka një çedim, le të themi, në sigurinë ushqimore, aty ushqimi ti rri larg. Por shkencërisht, po flas shkencërisht, nga autoriteti më i lartë kombëtar në SBA, përjashtohet mundësia për infektime nga konsumi i mishit dhe i pulës, por ka rrezik infektimi që ky virus të kaloj te njeriu, tek njerëzit që punojnë në pulari. Sepse virusi transmetohet nëpërmjet bishtymës, pulës dhe jashtëqitjes. Kjo është për sa i përket rrezikut imediat të infektimit me virusin e shpendëve tek njeriu, po ka një rrezik tjetër. Dhe kjo është arsyeja se po ta vini re zhurma mediatike që bëhet në Evropë, në Amerikë për gripin e shpendëve. Si tu ashtë, i te i kalon ato për masat e dëmeve ekonomike që vinë nga virusin vetë, ose nga reziku i infektimit të drejt për drejt nga virusi. Ok, zhurma shumë e madhe. Pse? Risk më i madhe? Sepse çfarë ndodh? Virusi është i aftë të kaloj nga pula tek deri. Wow. Dakord? Po. Dhe çfarë ndodh? Deri pastaj shërben si ndërmjetës Për mutacion të këtij virusi, se çfarë ndodh? Gripi i njeriu është i aftë i transmetohet derit. Dhe çfarë ndodh? Teorikisht po flasim gjithmonë. Dhe kjo është arsyeja pse ka një alarm kaq të madh për gripin e shpendëve, sepse ka fuqi të mutohet, të kalojë në mutacion gjenetik. Të shndrohet. Dhe çfarë ndodh? Teorikisht, gjithmonë flasim, një derë që merë virusin e njeriu në të njëtën kohë dhe virusin e shpendëve në të njëtën kohë, shërben për një mutacion të këtyre dy virusave, sepse këto viruse vinë nga njëtë aletemi familje virusesh, që janë influenca e tipeve A. Dakord? Edhe gripi njeriu, edhe gripi shpendëve janë në një, themi, një familje gripesh. Pastaj krijohet një formë tjetër e gripit. Krijohet një formë tjetër e gripit që e bën këtë gripin mutant të gripit të shpendëve dhe të njeriu, e bën që përhapet si gripi i njeriu dhe ka simptomat e gripit shpendëve. Domethënë krijohet një mutacion i llatarshëm. Hajde drejt o punë këtu muave. Po. Domethënë që ka shumë koklavitur dhe nuk po, edhe kjo është arsyeja, shikoj, nuk është rastësi që në botën e zhvilluar ata që kanë kompetencat dhe që kanë përgjegjësitë për menaxhimin e këtyre situatave janë njerëz shumë serioz, janë njerëz që kanë fatet të imagjinojnë, për shembull tani çdo thot teorikisht po flasim gjithmonë se nuk dua të panik, po ekziston statistikisht mundësia, le të themi mundësia për të ndodhur mund të jetë 0.02%, po ekziston, nuk është zero. Çdo thot që ti tani të kesh një virus ti, imagjinon tash të futesh në karantinë prapë është çmenduri. Dhe ndërkohë të del ministria
me datë 16, thot, s'ka, thot, grip shpendësh fare. Pastaj dhe me datë 17, thot, po ka ngort pulat, po është kjo smundja a tjetër, thot, që i ka ngort pulat. Pastaj dhe me datë 20, dhe thot, Ministria e Buqësisë njofton se konfirmohet rasti i parë influencës aviare H5N8 në një stabiliment në Durrës që mbashton shpend. Po, kemi dat, dhe H5N1 që këto janë po grip shpendës, po është njëri janë, pa, si ma stash, agresiv, njëri pak më pak. Po, kanë situash në ndarje, ka disa loje griprash, po ky që po flasim është më ajo që më bëri përshtypje ditën e djeshme, pata të ftuar në studio kreun e Shoqatës Mbrojtjes së Konsumatorit dhe Prodhuesit Vendor, zotin Ervin Resuli, dhe më bëri përshtypje fakti që ai tha në rrjetet tona sociale, në faqet tona ku shpesh herë denoncojnë fermerët për nga probleme nga më të ndryshmet, thuajse për tre pularit në Durrës, dy nga këto kompanitë kishin vet kapacitetet për t'i groposur, për t'i azgjësuar këto shpend. Ndërsa pularia e tretë e kishte pamundur hyri në ndim marveshja mes Ministrisë Bujqësisë dhe Bashkisë për gjetur lokacionet dhe zonat e dura ku do të zhvillohej kjo groposje këtyre shpendëve të ngordhur. Ndërkohë, denoncimi ishte për faktin që a kemi të bërë publik nga Ministria e Bujqësisë formular, proces verbal dhe çdo gjë tjetër nga këto dy kompanitë para që i kanë groposur vet këto shpendët e ngordhur, apo ka gjasa që këto t'i kenë tregtuar, t'i kenë hedhur për në treg për mish, pule dhe konsumatori pa e ditur i kanë tryezat e veta. Tani, në rase tila, krijohen komisionet posaçme pune në ministri që mbikëqyrin procesin e groposjes. Nuk mund ta bëj privati kudo vetë edhe si do vetë. Nuk ka për një masë të caktuar për shkak që mund të ketë vetë kapacitete për të groposur, apo? Tani, kapacitetet për të groposur pula i ka besoj çdo njeri që ka jo, po, një lopat ose një eskavator. Që t'jen larg qendrave të banuar, po, që t'jen bëhet përzgjedhje mbi bazën e disa kritereve. Dakor, po flasim kapacitetet për të groposur dhe pastaj ndjekje të protokolleve për groposje. Janë dy gjëra ndryshme. Kapacitetet i me një eskavator i groposës s'kërkon gjë të madhe, por se si groposen dhe ku groposen, kjo, do më thonë, nevojitet një grup pune, një komision nga Ministria Buqësisë dhe një ajo e mjedisit, se është mjedisit që të tregon se ku. Sa mund të ndërlikoj në këti grupi pune, fakti që Prokuroria e Durrësit ka ngritur hetimet për këtë çështje, mes kompanive dhe institucioneve për pjesë në reagimit apo mos reagimit në kohë? Më falë, sa e komplikon, thatë? Se nuk... Sa e komplikon, fakti në ngritjes punës, do më thonë, kur ka në hetim nga Prokuroria e Durrësit... Po e mas do të thotë gjë, puna vazhdonë, qarë në cije ka, ato, dakord, po hetojnë, kanë përshtypjen, ka persona, individ specifik cilët po hetojnë, s'ka rëndësi. Ideja është tu që procesi groposjes duhet tjetë i... organizuar nga shteti. Do më thonë, tani, a mund të ndalë të pula në treg? Unë dyshoj që mund të bërin që e tilë. Nuk ma merë mëndja. Vezët, ka ndoj problem? Ato që kanë pasë për parë, se pulat... Për vezët... Njafton të zien me temperatura optimale? Mund të ndalë në treg vezët, sepse... Po do të përballet për shembull tregun që kemi në tuaj, do të ketë mungesë të vezëve nisur nga kjo që sapo ndodhi me këto tre pularinë në Durrës. Po padyshim janë 5, domethënë ne kemi një total krerësh që prodhojnë vezë prej 1 milion pulash. Sot që flasim 500.000 kanë ngordhur, domethënë bie doritet edhe çmimi, në momentin që ka mungesë. Po sigurisht që doritet çmimi se ke edhe ke alamet mungese, nuk shikoj, është hera e parë në 30 vjet. Që ne përballemi me pasoja tilla. Nuk ka pas më parë. Nuk ka pas këtë nivel infektimi dhe këtë nivel ngordhje si që pëndodhë. Ne, zotë telegrafit, do të avijojmë bisedën bashkë, do të dalemi për të fund gripit shpendëve, për të ndalur pak të bujqësia. Është duke vijuar fjalën e tij në Kuvend deputeti Gjiknuri dhe vijon ndërkohë mocioni me debati thirrur nga kreu grupi parlamentar zoti Ali Beja lidhe me rritjen e çmimeve, vijon ky diskutim. I rikthehem sërish bisedës me ish zëvendës ministrin e bujqësisë Ronin Telegrafi. Ronin, në pasherë shkëputemi sepse jemi ABC Live, kështu që çfarë ndodh drejt për së drejti ABC Live e transmeton edhe për publikun. E lam pjesën, faleminderit.
Pjesën e gripit shpendve po i quajmë të ezauruar. Ndalemi pak tek pjesa e bujqësisë sot. Ka problematika të artikuluara nga fermerët të ndryshëm, qoftë për suportin që e kanë jo të mjaftueshëm nga ana e qeverisë, politikat që ndiqen që hartohen për të mbështetur, aq më pak tani në kohë krize ku kemi problemet e grurit, fruta perimeve dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me problemet e import-eksportit. Ku është sot Shqipërinë? Në çfarë pike? Po, pika është, në gjykimin tim është kritike. Situata ndërkombëtare është një krizë të pa precedent, të paktën që pas luftës së dytë botërore. Kështu që në vetvete, domethënë tregjet janë të çekuilibruar, çmimet lëvizin me rënje ngritje të larta. Ku është më tepër problemi e bujqësisë në vendin tonë? Mund të ketë shumë, po ndoshta mund të listojmë ato pa më të problemet janë të shumta, por flasim sot për sot. Problemi më akut që ka bujqësia është në furnizimin me plera kimik. Furnizimin me plera kimik? Po, furnizimin me plera kimik. Kam mjaftueshëm apo jo, apo për shkak të edhe të çmimeve që kam pësuar dritje? Tani, vetë fakti që çmimet të pësojnë rritje është tregu si mungesës furnizimit. Tani, bujqësia moderne është produkti një, themi një triniteti të ndërmjetëshëm midis nitratit, fosfatit dhe potashit. Këto element kimik na mundsojnë plerimin për bujqësinë moderne. Sot që flasim, prodhuesi më i madh i fosfatit, që është Kina, po. E ka ndaluar eksportin. Të fosfatit, përse? Sepse ato kanë një krizë ushqimore në Kinë, dhe e kanë marrë vendimin që ne nuk do të eksportojmë dhe e kanë kriminalizuar eksportin. Nëse ti eksporton nga Kina fosfat, dënosh. Po, nuk e dinim, kjo që ka një informacion. Po, është qarkullon gjërësisht në mediat ndërkombëtare apo dhe si informacion zyrtar që tashmë do të ketë mungesë. Është lajmi ditur. Ndërkohë që nitrati është derivat i gazit natyror. Nitrati prodhohet nga gazit natyror. Rusia është prodhuesi më i madh në botë i gazit natyror dhe dim që ka probleme tani me furnizimin me gaz. Dhe si pasoj do të ketë edhe si pasoj, me nitratin. Ka dhe do të ketë edhe rënje të furnizimit me nitrat. Nga ana tjetër, potashi, dy vendet prodhuese më të mëdha të potashit janë Ukraina edhe Bielorusia. Çka do thotë sërish problem? Çka do thotë sërish problem? Ka pasur më parë krizat furnizimit për sa i përket plerave kimike, por nuk kanë qenë kur të tre bashk. Ka qenë mund të ketë pas luhatjen treg të njërit prej këtyre, po të tre. Njëkohësisht është hera parë që ndodh. Dhe si do të përkthehet kjo për konsumatorin? I bie që nuk do të ketë në tryezën e vet fruta, perime dhe çdo prodhim tjetër që dash badashur do duhet me patjetër të plehrohet nga këto kimikatet? Nëse vazhdohet me këtë situatë problematike të furnizimeve, në rastin më të mirë është rritja e çmimeve të produkteve bujqësore si pasojë e rritjes kostos plerimit kimik. Ky është rasti më i mirë, rasti më i keq që nuk arrin dot që të prodhosh. A ka furnizim alternativ ose diçka një zgjidhje që mund gjendet për të zëvendësuar këto tre produkte që ti përmendëm më sipër? Jo, alternative nuk ka. Këto të treja është sikur thuash, po, a mund të zëvendësoj shtet tjetër për të furnizuar? Më fal? Shtet tjetër për të furnizuar? Përveç Kinës, Ukrainës? Furnizues të tjerë ka, ne furnizohemi me sa di unë nga Egjipti, por kur ka munges furnizimi në lënd të parë, edhe përpunusit s'kan që përpunojnë, dhe nuk e lëndën e parë, dhe do më dhe lënda e parë për këto tre kimikate,
është në krizë. Kina e ka ndaluar eksportin e fosfatit, potashin e prodhon Bielorusia dhe Ukraina, dhe nitrati është derivati gazit natyror. Kështu që më duket jo më larkë se para 2-3 ditës ishte një lajmë që vinte nga mediat italiane, i cili thoshte se Italia me furnizimin, do më thonë, me prodhimin e tanishëm, sepse mos harojmë që një pjesë e mire e këtyre plerave që po përdoren janë të magazinuara para luftës. Ka shumë furnizim, si me thonë. Furnizime të para luftës. Italia thoshte që, do më thonë, kjo artikull thoshte që nëse vazhdohet me këtë ritëm prodhimi, Italia për këtë sezon, do më thonë për 2022-shin dhe 2023-shin, do të ketë vetëm 20% nevojës. Ndërkohë sa mbulon aktualisht? Për ta bërë krahasimin? Do më thonë, unë nuk e di se sa është në total si tonazh, por nëse vazhdohet me këtë ritëm prodhimi, Italia do të ketë mundësi të blejë vetëm 20% të asaj që ka blerë, le të themi, në 2018-ën, sepse nuk ka. Ne në vendin ton po hasemi me problemet e rritjes së çmimeve të shumë produktve apo edhe të lëndëve të parë. Nga këto drithi është prekur dhe gruri që edhe në mungesë është rritur çmimi, jo mielli, jo buka, se pastaj është reaksion në zinxhir ky. Ndërkohë ministra na ka thënë që të mbjellim grur, është momenti për të mbjellur grur. A është momenti për të mbjellur grur? Unë nuk e di kur e ka thënë ministra këtë, po para pak ditësh, jo, nuk është koha për të mbjellur grur, më sa di unë se më duket gruri ka kohë që është mbjell tani. Ka periudhën e vet. Tani bëhet po periudhën e vjeshtës. Tani është periudha e plerimit të grurit. Domethënë, e ke mbjell grurin. Por tani mund të mbillet misër? Misri në pranver? Po. Okej. Misër mund të mbillet, po shikoj sikur ta mbjellësh gjithë Shqipërinë me grur, ne prapë nuk i plotësojmë dot nevojat e konsumit tonë. Do më thënë ta mbjellësh me fusha edhe me kodrat, me grur, prapë ne nuk arrim dot. Është e pamjaftueshme për mbuluar nevojat. Është e pamjaftueshme, nuk, do më thënë, kjo është një krizë që nuk zgjidhet me, ku di unë, mbillni grur apo hani kek, do më thënë, me këto këshilla të kësaj natyre, mbillni grur, kur ta mbjellim grurin, pastaj gruri, ja, e zëm që e mbollëm sot, po, do ko gruri që të bëhet e ta marrësh e ta kthesh në miell e më tetar. Me sa duket nuk janë marrë parasysh të gjitha këto procese që janë normale. Po më pasaj ka qënë që në një deklarat impuls, do më thonë e ardhur nga një impuls për të dhënë këshilla që jam i sigur dëshirën e ka pas të mirë. Roni Telegrafi, shumë faleminderit që ishe me mua sot në studio dhe për gjithë këtë bisedë. Ju falenderoj për ftesën. Ishte kënaqësi.